Jam shqiptare. Kam lindur në Amerikë, por me origjinë jam shqiptare. Prindrit dhe vllai im janë nga Shqipëria. Kjo është përgjigja që këngëtarja Ava Max i dha një fansi në llogarinë e saj në Instagram, kur u pyet në lidhje me vendin e saj të origjinës. Artistja shqiptare i tërheq vëmendjen fansave me këtë replikë dhe duket se 26 vjeçaria ndihet krenare, edhe pse ka ngjitur disa shkallë në arenën ndërkombëtare me prodhimet e saj muzikore. Aktualisht ajo po shijon suksesin e këngës së saj më të fundit në bashkëpunim me DJ-in e njohur Alan Walker dhe krahas kësaj ajo ka zbuluar se më 12 mars do të lançohet edhe prodhimi radhës.